gjendje, në këto kushte. Në këto kushte, po pengoni seancën dhe po prishni seancën plenare shumë të rëndësishme, me shumë çështje të rëndësishme për qytetarët. Zoti Balliu, këtë gjë mund ta bësh edhe te korridori. Ju lutem, këtë komunikim publik mund ta bëni edhe në ambiente të tjera të Kuvendit ose jashtë Kuvendit. Ju lutem, lironi foltoren! Atëherë, na lini të vazhdojmë, pra. Na lini të dëgjojmë zotin Mazniku, të dëgjojmë dhe zotin Boçi. Zoti Balla, zoti Balla. Fjala për zotin Balla. Zonja, zotërinj deputetë, Nuk ka asnjë surprizë. Në seancën e ditës së hënë, skenari ishte të mos lemë të flasi Avokati i Popullit, Endri Shabani. U bllokua foltorja që të mos flasi Endri Shabani. Sot skenari është të mos lemë të flasi zoti Mazniku. Edhe sikur të tërhiqeshim ne dhe të themi të mos flasi zoti Mazniku, pastaj e ka radhën përsëri zoti Shabani dhe përsëri aty do vazhdojë i njëjti skenar. Na e thanë kolegët tuaj skenarin, na ju lutem na mundësoni që të ndërpritet seanca që të kemi mundësi të fillojmë pushimet sa më shpejt. Por kjo nuk do të thotë që ju të merrni peng. Mua më vjen keq që skenarin e bëni për të mos lënë raportin lidhur me veprimtarinë e organeve të drejtësisë. Mua më vjen keq që nuk kemi mundësi sot të flasim për rezolutat për Prokurorinë e Përgjithshme, për Prokurorinë e Posaçme, për KLGJ-në, KLP-në. Megjithatë, ne dhe deputetët e Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste do ta gjejmë mundësinë të komunikojmë. Është e pavërtetë, është e pavërtetë ajo që thoni ju që sot do të votohet reforma administrative territoriale. Sot paraqiten raportet e dy fjalëve, e dy palëve. Do të kemi kohë boll, unë shpresoj që deri në shtator t'ju ketë dalë, t'ju ketë dalë inati, ndoshta jeni prapë në bojkot se ju e keni si shkollë nate këtë. S'merret vesh kur vini, s'merret vesh kur ikni. Neni 49 i procedurës, zoti kryetar i Kuvendit. Bazuar në nenin 49, duke qenë se deputetët nuk lirojnë foltoren, kanë bllokuar procedimin normal të punës së Kuvendit në mënyrë të përsëritur në dy seanca rresht, jemi në kushtet që kemi vazhduar seancën e kaluar dhe përsëri nuk na lejojnë, ju kërkoj hedhjen në votim të propozimit për ndërprerjen e diskutimeve dhe për kalimin në votim të çështjeve të rendit të ditës. Faleminderit! Ka një propozim nga kryetari i Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste, i cili, sipas Rregullores, duhet hedhur në votë. Hedhim në votë propozimin e kryetarit të Grupit të Partisë Socialiste për ndërprerjen e diskutimeve, për shkak të pamundësisë së zhvillimit të punimeve të seancës, në bazë të nenit 49 të Rregullores. Kush është dakord për ndërprerjen e diskutimeve dhe kalimin në votim? Pro? Kundër? Abstenim? 84 vota pro. Kundër? 6, 7 kundër. Abstenim nuk ka. Miratohet propozimi i zotit Balla. 5 minuta pushim. Përgatituni për procesin e votimit.